Tani kur po afron stina e dimri, shumica familjeve me gjendje të rënd e kanë hall sigurimin e druve për ngrohje, sepse çmimi tyre është shumë i lartë, edhe pronaret e druve të lëndës kryesore të ngrohjes, tek shumica banorve, në këtë sezon paradimror e kanë përcjellur me ngritje të çmimeve të druve. Në Prizren, si vjet janë duke ushitur me çmime ndjeshëm më të larta se në vitin para prak. Ndërkohë si pas tregtarve, por edhe blerësve tjerë, vjet në këtë kohë një metër dru ka shkuar deri në 70 euro, kurse edhe këtë vit kanë të thuash të njëjtin çmim, ose në ndonjë vend me 65 euro për metër. Por prizrenasit, shumica atyra ankohen sepse ata thonë me pensione prej 100 euro në muaj, a mund të bëhet ndonjë zgjidhje. Po, kam njëri që po shtetohen dur, me të drejten jenë pak dur të shumë të shtreta, për këtë situatën shtreta. Njëzit jenë nërvarfri, këtë ku dur të janë shumë të shtreta. Çmimi është i shtreta. Çmimi është i lartë. Po, i lartë. A mund me përballu për shembull dhe fjala familjet që kanë në ditë të ardhur e që mbi jetojnë, a mund mi dol? Besoj që jo, nuk mund mi dol kafini, një familje që janë me të ardhur minimale. 40 punë ku mbo në familje. Sot jetoj me 100 euro. A mund me bile me 100 euro drum? E atëre? Çka më bën? Unë kërkoj falje, po më jeni keq se e kum pas babën ballkomtar. Ushtari Shaban Palluzhës. Edhe po m'jen marrë me folë kështu për këta. Se e du revin tem, ma shumë se tomlin e nënës tem. Mirë ma, me qëtë situatë, s'kom shka me folë një gërnë të mirë. S'kom shka me folë një gërnë të mirë, a di shka me thonë. Por se si s'mun me e dalë. Ka familje që nuk ka dhe ka fshatën e gojës, e jo dhe drunë të barë e randë ju banë. Ka shumë valla të tillë që s'mujnë. Problem valla, problem. Rrima shtret, droni shtret, ka njerëz që s'kan, ka e marrë në hiq. Për kafshatën e gojës nuk kanë mundësi me siguru se le dhe gjona tjera për cjellë se kështu. Mas pari zotin në t'i mën kretve. Ata që shesin dronë ata duhet me lonë mend një, me tregu që dhe ata mundot më qenë fukara. Me zorës mundot kur gjumova. Zi sa jam kjartë. Për shumë ka familje që me një paga, muj me adalë si pasurit? Së mundët, zorë. Po, është që po një mojnë atje. Është prezident që po një mojnë kur s'ka drunë për japin. Prizrenasit pos që ankohen për çmimin e lartë, ata pas kamerës në thanë se kanë shumë ankesa, asnjëherë nuk është e plot një meter kop, por gjithmonë është më pak se një meter. Andaj ata kërkojnë që inspektorët të dalin në vend të shitjes dhe të mos e lejojnë këtë veprim.